Në Ditari në orës 19 ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Parlamenti holandez zyrtarizon kërkesën drejtuar Komisionit Evropian për rikthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Nëse Komisioni e pranon kërkesën, shqiptarët nuk do të lëvizin të lirë në Schengen për 9 muaj. Deputeti gjermani i CDU Olaf Gutting përshëndet progresin e bërë nga Shqipëria për integrimin dhe dënon edhe në bomba me molotov në protestat e opozitës. Deklarata vjen një ditë pas qëndrimit zyrtar të grupit CDU-CSU, pothuajse Shqipëria nuk ka përmbushur kushtet për çeljen e negociatave. 4 muaj pas ekzekutimit të ish policit Arben Bilali, policia arreston Gjert Sukalin, autorin e dyshuar të vrasjes. Vrasja me pagesë dhe konflikti për pazaret e drogës, 2 pistat e hetimit. Zonja dhe zotrim, në mbrëma, mirë se vini në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN, ku për zhvillimet kryesore të ditës do të kemë në raportim të drejt për drejt kolegët Marcela Karapancho dhe Armand Bajrami. Më tej në këtë hapësirë informative ju ftoj të ndiqni. Presidenti serb Aleksandar Vučić paralajmëron Brukselin dhe Kosovën pas deklaratës së Hashim se Asociacioni i Komunave Serbe nuk do të krijohet. Bashkimi Evropian nuk reagoi dhe ne e dim çfarë të bëjmë, tha Vučić. Kim Jong-un ekzekutoi negociatorët e takimit të dytë me Donald Trump në Hanoi, pasi konsideroi përgjegjës për dështimin e bisedimeve. Lajmin e bën të ditur media koreano-jugore. Kombëtarja humbe 3 futbollistë përpara ndeshjeve me Islandën dhe Moldavin për shkak të dëmtimeve dhe angazhimeve skuadrës. Do t'i mungojë Ledian Memushaj, Egzon Binaku dhe Marash Kumbulla. Reja nuk grumbullon asnjë tjetër në ekip. Holanda ka dorëzuar zyrtarisht pranë Komisionit Evropian raportin e Parlamentit të saj për rikthimin e vizave për shqiptarët. Nëse kërkesa do të miratohej, lëvizja e lirë e shqiptarëve në hapësirën Schengen do të pezullohej për një periudhë 9 mujore. 2 ditë pasi Komisioni Evropian tha se vendi ynë është gati të hapë negociatat për antarësimin në Bashkimin Evropian, një nga shtetet anëtare, Holanda, i kërkon Komisionit rikthimin e vizave për shqiptarët për shkak të rrezikut që vjen nga bandat kriminale. Shtetasit shqiptar luajnë një rol të rëndësishëm në organizimin e krimit në qytete të tilla si Amsterdam dhe Rotterdam, por dhe rajone të tjera në vend. Kriminalët janë përfshirë në trafikimin e drogës, kryesisht kokainë, pastrimin e parave dhe trafikimin e qenieve njerëzore. Prezenca e tyre në skenën kriminale po bëhet më e dukshme, sepse gjithnjë e më shumë bashkëpunojnë me grupe të tjera kriminale të huaja. Arsyet që numëron qeveria holandeze janë edhe rritja e numrit të emigrantëve të palishëm dhe ajo e azilkërkuesve. Qeveria holandeze nënvizon se prej 2009-s ka një rritje të dukshme të shqiptarëve ilegal në Holand. Në letër, tabelat referojnë 945 emigrantë të palishëm në 2018, nga 75 që ishin në 2009. 245 shqiptarëve u është refuzuar hyrja gjatë 2018-s. Numri i aplikimeve për azil është rritur vazhdimisht që nga viti 2010. Pas një rënje të numrit të aplikimeve në vitin 2017, numra kanë filluar të rriten sërish dhe 550 aplikimet në vitin 2018, përbën një numër të konsiderueshëm. Kërkesa e Holandës për pezullim bazohet në nenin 8.2 e rregullores së Unionit që parashikon pezullim prej 9 muajsh të lëvizjes së lirë. Komisioni ka 1 muaj kohë për të shqyrtuar kërkesën dhe të dhënat e përmbajtura dhe pezullimi mund të miratohet nëpërmjet shumicës së thjeshtë të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Kjo periudhë përkon edhe me vendimin e pritshëm të Këshillit të Ministrave për rekomandimin për çeljen ose jo të negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një takim me mbështetësit e tij në Kino Studio tha se protesta e radhës e opozitës së bashkuar do të rrëzojë kreun e qeverisë Edi Rama. Basha e quajti lajm të keq kërkesën e Holandës drejtuar Komisionit Evropian për rivendosjen e vizave me Shqipërinë. Sot kemi një tjetër lajm tjetër. Kështu e cilëson kryedemokrati Lulzim Basha kërkesën zyrtare të Parlamentit holandez, dorëzuar Komisionit Evropian për rikthimin e vizave për shqiptarët.
Fajin për këtë figurë që bën vendi ynë në sytë e ndërkombëtarëve, Basha ja faturon Ramës. Ky është turpi, ky është krimi i Edi Ramës dhe i bandës tij papzitur. Gjatë takimit me simpatizantët në kinostudio në kryeqytet, Basha foli dhe për problemet e biznesit, ndërsa Rama u shprehi, po shtron në rrugë të Florinta për xhepat e tij dhe të bandave që e shoqërojnë, i bëri thirrje shqiptarëve për t'u bashkuar në protestë, si forma e vetme për të larguar të keqen, u shprehi. 98% e sipërmarrësve kanë një pyetje. Kur do ta hidhni? Kur do ta rrëzoni? Rrëzimi i keqes është detyrë kombëtare, ndaj përgjigjen po e japun e janë të djene në orën 19, e janë protestën tonë, bashkohuni me lëvizjen tonë, bëuni pjesë e çlirimit të Tiranës, e çlirimit të Shqipërisë. Edhe pse PD nuk është në fushat elektorale, Basha shpalosi detaje nga programi ekonomik që Selia Blu ka si ofertë për shqiptarët. Ndërkohë nga Gjermania vijnë qëndrime të ndryshme për situatën politike. Pas qëndrimit shkurajues të grupit CDU-CSU vjen reagimi i deputetit Bundestagut Olaf Gutting, që thotë se zgjidhja vjen nga dialogu dhe jo nga Molotovi. Një tjetër reagim vjen nga Gjermania për zgjidhjen e krizës politike në vendin tonë. Deputeti gjerman Olaf Gutting thotë se palët duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët përmes dialogut dhe jo ndeshjes me Molotov në rrugë. Braktisja e parlamentit dhe edhja e Molotovit nuk është opsion. Kjo nuk është e mirë dhe nuk shkon në drejtim të vlerave tona. Mosmarrëveshjet politike duhet të zgjidhen përmes dialogut dhe debatit parlamentar, jo luftës në rrugë. Ne përshëndesim progresin e bërë nga Shqipëria, përgëzoi qeverinë dhe popullin shqiptar për këto arritje. Qëndrim ky ndryshem nga ai që pati një ditë më parë zëvendës kryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU-s, Johan David Vadeful. Në emër të grupit ai u shpreh se Shqipëria nuk ka përmbushur detyrat e lëna nga ministrat e jashtëm të BE-s më 26 qershor 2018. Ende nuk ka një sistem gjyqësor funksional. E as gjykata kushtetuese, as gjykata supreme nuk funksionojnë, tha ndër të tjera Vadeful. Mëtej ai u shpreh për krizën politike në Shqipëri, duke thënë se të dyja palët duhet të përgatiten për dialog pa parakushte. Dhe do të mbetemi tek e njëjta çështje, unë kam në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë ambasadorin shqiptar në Gjermani, zotin Artur Kuko. Zoti ambasador, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me A2-sjen në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Një vit më parë Gjermania ishte pozitive për hapjen e negociatave me Shqipërinë në bisedimet në Këshillin Evropian. U arrit nisja e procesit screening dhe nuk pati një refuzim direkt, por si ka ndryshuar qëndrimi në një vit? Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën për të prononcuar pranisht. Është ende herët për të konstatuar qëndrimin gjerman për këtë vit. Në vijim të publikimit raportit Komisionit Evropian, Ministria e Punëve të Jashtme ka paraqitur një raport, të cilin e ka qarkulluar ministrive të tjera të linjës, të cilat janë të përfshira në vendimarrje. Besoj brenda javës që vjen, ekzekutivi federal do të dalë me një qëndrim të tij, të cilin ja përcjelli në formë sugjerimi Bundestagut. Nga ai moment, grupet parlamentare do të angazhohen në konsultime për të arritur konsensus lidhur me qëndrimin që do t'i rekomandojnë mbaj qeverisë federale. Megjithatë, zoti ambasador, në 2 ditë nga Gjermania kanë bërritur 2 mesazhe të ndryshme. I pari nga Johan Vadeful, zëvendës kryetari i grupit CDU-CSU, që thekson mos përmbushjen e kushteve që ju vinë Shqipërisë nga Këshilli Evropian, dhe një tjetër mesazh i publikuar sot nga deputeti CDU-s Olaf Gutting që vlerëson progresin e reformave. Përse kjo kakofoni? Kë duhet besojmë? Unë do thosha që nuk është kakofoni dhe do këshilloja që të mos shtyhemi drejt nxjerrjes konkluzioneve në momentin aktual. Është mos e natyrshme që brenda një qeverie, brenda një force politike të ketë mendime të ndryshme për të njëjtin problem. Ajo që do të ndodhi do të jetë një proces intensiv konsultimesh rreth parë brenda forcave politike dhe pastaj midis forcave politike për të parë me çfarë rekomandimi do të paraqiten në formë rezolute të miratuar në Bundestag, e cila do të autorizojë qeverinë federale për qëndrimin që duhet mbajë lidhur me çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Atëherë, zoti Kuko, nëse mund themi qasja e Gjermanisë është pozitive apo negative? Unë do thosha në momentin aktual është objektive. Objektive.
Zoti Kuko, ju jeni prej vitesh përfaqësuesi diplomacisë shqiptare në Berlin. Si e parashikoni vendimin e Këshillit Evropian? Sa janë shanset që të çelë negociatat për Shqipërinë dhe a e kalon dot, le të themi, Shqipëria provimin gjerman? Do të ishte e vështirë dhe mungesë maturie nga ana ime të paragjykoja vendimin me cilin do të paraqitet Republika Federale e Gjermanisë në mbledhjen e Këshillit Evropian gjatë muajit qershor. Ajo që konstatoj unë është në të gjitha segmentet, si në Bundestag, edhe në ekzekutiv, një qëllim i mirë që të mbështesi maksimumin e mundshëm Shqipërinë për të ecur drejt ambicjes saj europiane. Mendoni se do të ketë një vendim në qershor apo një shtyrje në fund të shtatorit, duke parë edhe situatën më të fundit në Europë, marrëdhëniet mes Gjermanisë dhe Francës, zgjedhjet në Parlamentin Evropian, më pas edhe drejtuesit e të gjitha institucioneve? Mendoni se do të shërbejnë këto faktorë për një shtyrje të vendimit në një moment të dytë? Le ta themi që dosja shqiptare merret në konsiderat një moment vështirë, ku ka shumë procese paralele që ndodhin, të cilat jo domosdoshmërisht shkojnë kundër ambicjes tonë, por nga ana tjetër marrin vëmendje që kushtetet në favor të ambicjes tonë. Faleminderit zoti Kuko për këtë koment për situatën në Shqipëri dhe qëndrimet që ka patur në Berlinin zyrtar. Ishte me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike ambasadori i Shqipërisë në Gjermani. Faleminderit ju. Dhe ne do të mbetemi tek situata politike në vend. 2 ditë nga protesta e të dielës, njoftuar nga opozita e bashkuar, ka reaguar ambasada amerikane. Përmes një deklarate përshtyp, ambasada i bën thirrje personelit të përfaqësisë diplomatike dhe antarëve të familjeve të shmangin të gjitha pikat e grumbullimit dhe vendet ku demonstratat janë të pashmangshme ose në vazhdimsi. Në këtë njoftim ambasada jep edhe arsyet se pse vjen ky apel. Një demonstratë e madhe pritet të bëhet pranë zyrës së kryeministrit më 2 qershor 2019, duke filluar rreth orës 19. Grupi synon të demonstrojë kundër qeverisë shqiptare dhe mund të lëvizë në vende të ndryshme në Tiranë. Kozjatja e demonstratës së pritshme është e panjohur. Demonstrimet e kohëve të fundit kanë përfshirë dhunën. Forcat e sigurisë kanë përdorur ujin dhe gaz lotësiellës për të shpërndarë turma, thuhet në njoftimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ndërkohë në të njëjtën ditë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg pritet të vizitojë Tiranën. Qëndrimi i tij në kryeqytetin shqiptar përgjatë ditës së diel do të jetë vetëm për 2 orë, ku përfshihen takime me presidentin Ilir Meta dhe kryeministrin Edi Rama. Ende nuk ka të dhëna zyrtare mbi arsyet e kësaj vizite, por në këtë udhëtim të tij sekretari i përgjithshëm e gjen Tiranën zyrtare të përfshirë në një krizë politike disa mujore. A2 CNN ka mësuar se takimi i parë do të jetë me kryeministrin Rama rreth orës 15 të ditës së diel, ndërsa pritet që pas takimit të ketë një konferencë dhe më pas rreth orës 15:45 Stoltenberg do t'i drejtohet presidencës për të biseduar dhe me kreun e shtetit Ilir Meta. Në vijim, sekretari i përgjithshëm i NATO-s do të udhëtojë drejt Maqedonisë së Veriut, ku do të ketë takime me presidentin Stevo Pendarovski, kryeministrin Zoran Zaev dhe kreun e parlamentit Talat Xhaferi. Erion Velia i nis fushatën për të drejtuar Bashkinë e Tiranës edhe një mandat të dytë. Velia i ka zhvilluar një konferencë dedikuar projekteve për fëmijët, duke shfrytzuar aktivitetin. Kandidati socialist ka sulmuar opozitën dhe drejtuesit e saj për politika të dhunshme që sipas Veliajt janë shenjë një fëmijërie të dëshpëruar. Edhe në ditën e fundit të punës, si kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia i mban mend të përveshur për 4 vitet e tjera që synon. Pa opozitën në garë dhe vetëm një rival, Arben Skënderin, që vjen nga administrata e Bashkisë së Lulzim Bashës, tashmë në siglën e bindjes demokratike, Velia nis fushatën për mandatin e dytë. Sot është dita ime e fundit e punës për këtë mandat si kryetari i Bashkisë. Kështu që sot mbaroj si kryetar bashkie dhe nesër filloj si kandidat. Pastaj kismet shnodh në votime për 4 vitet e ardhshme, të fitoj më i miri sigurisht. Ditën e fundit të punës dhe të parën e fushatës ua ka kushtuar fëmijëve. E ka nisur me lajmin e daljes së dhëmbit të parë të djalit të tij, për të vijuar me projektet për një qytet miqësor. Po për te humorit, kush ka fëmijë kupton që dalja e dhëmbit të parë, siç e mora vesh unë dje, do një dhuratë, është një ceremoni vete. Por, pyetja është kjo. Pse nuk kemi të njëjtin nivel gëzimi për çdo fëmijë që lind? Për çdo fëmijë që shkon në çerdhe, për çdo fëmijë që shkon kopsht, për çdo fëmijë që fiton një olimpiadë.
se në një farë mënyrë është një lloj dhëmbi i parë në terma metaforik. Duke përmendur projektet e zbatuara në Tiranë gjatë 4 viteve, Beliej u ndal tek Parku i Lodrave te Liçeni dhe protestat që i paraprin projektit. Ai tha se politika e dhunshme e opozitës është shenjë një fëmijërie të dëshpëruar të drejtuesve të saj. Qartazi një nga arsyet pse i kemi kaq të dhunshme politikat sot është se shumë prej këtyre njerëzve kur kanë qenë fëmijë, s'kan pas fëmijëri dinjitoze. Edhe vinë shumë i dhnak, edhe shumë të dëshpëruar nga fëmijëria e tyre. Dhe vazhdojnë tërë jetën me të njëjtin hidhrim edhe me të njëjtin helm, që nuk mbaron dhe është një cikël dhune që përsëritet në shoqërinë tonë. Dhe vërtet fëmijët nuk votojnë, po ndoshta duke investuar tani tek fëmijët, fillojnë për herë të parë të mos mendojnë më për zgjedhjet e ardhshme, po të fillojnë të mendojnë pak për gjeneratën e ardhshme dhe të sigurisë. Erion Velie premtoi më shumë investime për fëmijët në parqe, kënde lojrash, në kopshte dhe në çerdhe. Pas luftës dytë botërore, Partia Socialiste duket se nuk do të ndalet në fushatën e saj drejt zgjedhjeve të 30 qershorit, pavarësisht bojkotit të zgjedhjeve nga opozita. Kam në këtë moment në lidhje të drejt për drejt gazetaren e politikës Marcela Karapanço për më shumë detaje nga qëndrimi i socialistëve. Marcela, kur socialistët nuk kanë përballë një kundërshtar të dejmë për fuqinë politike, përse bëjnë fushat? Për të marrë 61 bashkitë e vendit sigurisht, kjo ka qenë deklarata që ka pasur edhe më herët krye socialisti Edi Rama dhe Nisa. Gjithë sulmi dhe vëmendja do të përkushtohet tek njerëzit, madje edhe sot zoti Rama përmes rrjeteve sociale ka publikuar edhe sloganin Bashkia që duam për zgjedhjet e 30 qershorit, më 30 qershor dhe pik, duke shoqëruar edhe me bluzën me numrin 30 që do të ketë Partia Socialiste nga shorti që u hodh për gjatë ditës djeshme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe përkon pikërisht me 30 qershorin si datë. Socialistët do kërkojnë votat e gjithë secilit prej qytetarëve, sidomos do të vihet vëmendja më e madhe tek ato bashki për t'i transformuar nga ato çfarë kanë lënë Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim, dhe ky ka qenë fokusi, pavarësisht se nuk ka përballë kandidat të PD-s apo të LSI-s, i njëjti impenjim do të shkërkohet nga kryetari socialisti Rama për të gjithë kandidatët për të fituar sa më shumë vota dhe për të fituar besimin e gjithë qytetarëve në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Megjithatë, Marcela, në një tjetër zhvillim, demokratët kanë bërë një përpjekje për të pasur përfaqësuesit e tyre në KZAZ. Çfarë po ndodh me këtë proces? Në momentin kur komisionet zonale duhet të plotësoheshin dhe afati skadoi, ishte vetëm Partia Socialiste që dorëzoi komisionerët e zonave të administrimit të zgjedhor dhe demokratët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim refuzuan. Dhe nisa por sot në limitet e afatit në 31 maj, ata kanë dorëzuar listat sipas nenit të kodit të zgjedhor që sjell zëvendësimin e antarëve të cilët kanë qenë zgjedhur kryesisht duke u përgjigjur interesit dhe thirrjes që pati Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të mbushur vakancat me komisioner në KZAZ. Disa prej kërkesave të demokratëve dhe LSI-s janë pranuar dhe janë tërhequr nga komisionet zonale të administrimit zgjedhor, por ka dhe të tjera të cilat janë refuzuar. Fjalën e fundit në fakt do ta ketë edhe kolegji zgjedhor, i cili do të shohë edhe kërkesën, ankimimin që kanë bërë palët, por të tjera detaje për sa i përket këtij procesi i sjell materiali i përgatitur. Degët lokale të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë nxituar gjatë ditës së premte thuajse në të gjitha KZAZ-t e vendit për të dorëzuar listat me emrat e komisionerëve për në qendrat e votimit. Duke qenë se data 31 maj është afati i fundit për regjistrimin e komisionerëve, opozita e bashkuar jo parlamentare ka dashur të respektojë këtë afat ligjor, edhe pse ka deklaruar se nuk do të jetë pjesë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Disa KZAZ nuk kanë pranuar fare që të marrin në dorëzim listat e PD-s dhe LSI-s, ndërsa disa të tjera, si në Shkodër, Selenic apo dhe në Korçë, i kanë pranuar listat e dorëzuara nga opozita e bashkuar, por ende nuk janë shprehur me vendim nëse do t'i pranojnë kandidatët e opozitës si komisioner të qendrave të votimit. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më herët nuk pranoi të regjistronte antarët e opozitës në KZAZ, për sa kohë ato nuk janë regjistruar si subjekte politike në zgjedhjet e 30 qershorit. Ndërkohë, dega e Partisë Demokratike në Shkodër ka denoncuar edhe faktin që një prej KZAZ-ve, edhe pse figuron e hapur, në të vërtetë në ambientet e saj nuk ndodhej askush. Na jena tu prit para zyreve të KZAZ-s numër 2 në qytetin e Shkodrës, por siç e shihni edhe vetë, zyra është marrë faktikisht në dorëzim para 4-5 ditë, por këtu nuk është asnjë antar i KZAZ-s numër 2
në zyre. Ishte në këtë raportim të drejt për drejt, kolegja Marcela Karapancho. 31 maj shënon edhe ditën e parë të fushatës elektorale, që sot ka nisur edhe detyrimet për media në përsa i takon pasqyrimit në ekran në formë të balancuar të fushatës së kandidatëve. Por mungesa e PD-s dhe LSI-s në zgjedhje ka ngritur pikpyetje jo vetëm për njerëzit e medias, por edhe për vetë ata që duhet të monitorojnë punën tonë. Në mungesë të opozitës në zgjedhjet e 30 qershorit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që televizioni publik t'i jap kohë të barabartë në ekran Partisë Socialiste. Të barabartë me kë, vendimi nuk e thot, gjë që ka vënë në vështirësi dhe bordin e monitorimit të medias, sidomos për sa i përket mbulimit mediatik të fushatës nga privatët. Realisht, duke qenë se nuk merr pjesë në zgjedhje, edhe monitorimi i aktivitetit këtyre forcave politike është jashtë elektoral, pavarësisht se mund flas çështje zgjedhje, ka pas mendime nga kolegët dhe ne më shumë për të kërkuar një mendim në aspektin juridik më të plot, i kërkuar Komisionit Qendror Zgjedhje një interpretim. Në këtë situatë, sot ne nuk mund ta barazojmë askënd Partinë Socialiste. Çdo media do t'i jap hapësirën aq sa mundet kësaj partie në fushat. Dhe nuk ka me që të krahasohet ose të balancohet. Si duhet të trajtohen gjatë kësaj fushate partitë më të vogla, apo forcat e reja politike si Bindje Demokratike? Edhe vetë antarët e bordit të monitorimit kanë mendime të ndryshme. Ne do ta diskutojmë këtë punë. Hasim me njëherë diskutime, shumë diskutime dikush për partitë e reja, po unë mendoj, të paktën unë mendoj dhe besoj kolegët e tjerë të kenë çdo kush të kenë hapësirën e dur që nuk e kanë mundësinë. Bindja Demokratike nuk ka ekzistuar në 2017. Dhe kjo ka sjellë që Bindja Demokratike në kohën televizive të cilësohet si parti jo parlamentare dhe do marrë atë hapësirën që i lejon kodit zgjedhor. Bordi i monitorimit të medias reflekton aktualisht vakancat mes antarëve të KQZ-s dhe ka vetëm 5 antarë nga 7 që përcakton ligji. Si duhet të sillet media gjatë fushatës elektorale? A duhet të injorojë ajo mungesën e Partisë Demokratike dhe të qëndrojë strikt detyrimeve të kodit zgjedhor, apo duhet ta bëjë ajo oponencën duke verifikuar faktet? Këto pyetje ja drejtuam dy emrave të njohur të gazetarisë shqiptare, Armand Shkullaku dhe Aleksandër Cipës. Mungesa e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim në fushatën zgjedhore ngre pikpyetje edhe për vetë njerëzit e medias. A2 CNN pyeti dy emra të njohur të gazetarisë shqiptare, Armand Shkullaku dhe Aleksandër Cipën, nëse do të ishte më i ndershëm një fair play në fushat, edhe ndaj atyre që nuk janë në garë. Po, mendoj që po. Është në të mirë të publikut, në të mirë të qytetarëve që kjo gjë të ndodh, sepse opozita pavarësisht nga mospjesmarrja ka kapacitete të recencës kritike që mund të bëjë projekteve, kandidatëve dhe alternativeve që ofrojnë ata, pavarësisht se i përkasin njerëz palë vetëm. Nga ana tjetër, nëse ofrohet ekspertiza që është pranë opozitës për çdo projekt, për çdo kandidat dhe për çdo alternativë të ndryshimit infrastrukturor në njësitë administrative, kjo do të ishte në interes të opinionit publik dhe në mënyrë të veçantë të elektoratit bazik të vendit. Armand Shkullaku mendon se media nuk ka pse shqetësohet për të ruajtur balancat në një proces që ai e quan fars. 6 vjet në fushat të vazhdueshme, unë nuk besoj se ka parti në botë apo lider partia në botë që të ketë zënë hapësirë televizive më shumë se sa Edi Rama. Nuk besoj se kryetari i Bashkisë Tiranës i ka munguar shqiptarëve nëpërmjet ekranit, pra i ka marrë malli për të dhe me që erdhi fushata kanë mundësi të njihen me projektin e tij. Ai del më shumë se sa Ertogruli në ekranet tona. Kështu që mendoj që mediat nuk kanë pse të shqetësohen për monitorimin gjatë një procesi që unë e quaj një proces fars. Kreu Unionit e Gazetarëve mendon se media duhet gjithashtu të qëndrojë më strikte parimeve të saj profesionale. Në këto kushte, unë mendoj që media duhet të sillen në një mëvetësi të tyre, të raportojnë për çështjet substanciale të fushatës që do të zhvillojnë subjektet politike dhe kandidatët konkurrues, por natyrisht pa pasur në konsideratë sepse është një pamundësi e krahasimit të këtyre projekteve me kundërshtarët e munguar ose me kandidatët e munguar. Dhe mendoj që fokusi i mediumeve tona le të mbetet tek besueshmëria e projekteve të serviruara apo të paraqitura nga kandidatët. A realizohen, si realizohen, cilat janë kostot? Verifikimi i fakteve duhet të jetë përditshmëria, thekson Shkullaku, jo një ushtrim sezonal.
Nuk mund të sforcohemi këtë muaj të tregojmë që jemi të balancuar, të tregojmë që jemi le të vazhdojmë ata që kanë bërë 2 vjet, le të vazhdojnë ta bëjnë edhe këtë muaj. Ta hapin me RTV-n dhe ta mbyllin me TV erin, si e ka ky. Dhe është në rregull, pse duhet bëjmë fact checking të sforcuar, pse duhet t'ia llogarisim tani kohën e këtij, t'ia bëjmë këtij. Domethënë një muaj demokraci mediatike falso më shumë na dëmton se sa na mbulon turpin të cilin e kemi shënjuar gjatë gjithë kësaj kohe. Kështu që nuk mund ta rregullojmë dot për 2 muaj atë që s'kemi bërë dot për 2 vjet. Katër muaj pas ekzekutimit të ish policit Arben Bilali, policia arreston Gjergj Cukalin, autorin e dyshuar të vrasjes. Policia po heton në 2 pista, atë të vrasjes me pagesë, por edhe për prishje të pazareve të drogës. 40 vjeçari rezultoni dënuar më parë për pengmarrje dhe trafik droge. Provat e gjetura në automjetin tip Benz CLS i cili u përdor në vrasjen e 50 vjeçarit Arben Bilali quan në ndërtimin e profilit gjenetik i cili përputhej me Gjergj Cukalin. Përhetuesit mbetet ende i paqartë motivi që çoi në vrasjen e ish efektivit, ndërkohë që po hetohen 2 pista. Ja dy kuptoj ministrit. 40 vjeçari u prangos mbrëmjen e së njëjtës, ndërsa pistat e hetimit flasin për një prishje të mundshme të pazareve të drogës, por dhe mundësia që Cukali të jetë paguar për ekzekutimin. Eklipsi që gjitha 2 vazhdojnë me shoqërimin e mjetit bashkë me personin kë Eklipsi. Burimet e A2 CNN thanë se ka pasur dyshime të forta se Arben Bilali ka qenë i përfshirë në trafikun e drogave të forta të njëjtën veprimtari si ajo e Gjergj Cukalit. Jashtë vëmendjes nuk është lënë dhe pista e vrasjes me pagesë ish efektivit, në një kohë që atij janë vrarë për akmarrje dhe 2 vëllezër të tjerë. Gjergj Cukali është një emër i njohur për drejtsinë shqiptare, pasi është dënuar më herët për trafik droge, armbajtje pa leje dhe rrëmbim personi. Më 24 nëntor të vitit 2006, gjykata e krimeve të rënda e dënoi Cukalin me 10 vite heqje lirie për rrëmbimin e Fatjon Demirlikës në vitin 2004 për 100.000 euro. 6 vite më pas në gusht të 2012-ës, 40 vjeçari u arrestua nga policia e Tiranës pasi u kap me një pistolet pa leje. Në korrik të 2016-ës, policia shkatëroi grupin e tij që merrej me shpërndarjen e kokainës në kryeqytet. Dosja e 40 vjeçarit u apelua në gjykatën e lartë, e cila kishte caktuar masën e arrestit shtëpiak, por dhe pse nën këtë mas, kjo nuk e ndaloi Gjergj Cukalin. Në vitin 2018 ai u arrestua sërish në thyrje të masës së sigurimit larg shtëpisë së tij. Gjergj Cukali nuk është një emër i panjohur i botës së krimit. 40 vjeçari, i përmendur edhe më herët për bëmat e tij kriminale, është gjykuar disa herë, por ja ka dalë të shpëtojë drejtësisë pavarësisht arrestimeve ndër vite. Ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Armand Bajrami që ka përmbledhur disa nga vendimet për Cukalin. Armand, si ja ka dalë një personazh si Gjergj Cukali të shpëtojë drejtësisë pavarësisht përsëritjes së krimeve të rënda dhe prangosjes disa herë nga policia? Në fakt, Denisa, gjatë 10 viteve të fundit, Gjergj Cukali është përballur disa herë me trupa gjyqësore në Shqipëri, të gjykata të shkallës parë, të apelit apo edhe gjykatës të lartë. Ajo që konstatohet nga A2 CNN, i cili ka mundur sot sigurojë të gjitha vendimet gjyqësore në emër të Gjergj Cukalit, ky personazh ja ka dalë të shfrytëzojë të gjitha hapësirat e mundshme ligjore, thuajse në të gjitha përballet e tij me gjykatën, ai ka pranuar, ka bërë kërkesë e pranuar kjo nga gjykata për gjykim të shkurtuar, çka i ka ofruar atij edhe ulje të 1/3 së dënimit, por njëkohësisht nga ana tjetër konstatohet se të gjitha këto trupa gjyqësore kanë pranuar kërkesat e Cukalit, duke i dhënë atij qoftë zbutje të masës së sigurisë apo edhe pezullim të ekzekutimit të dënimit me burg, pra duke e shmangur nga dënimi me burg në dënime alternative si ai lirisë me kusht dhe vënien në shërbim të provës. Gjithsesi, për më shumë detaje ju ftoj të ndjekim kronikën vijim. Ndër vite, drejtësia është treguar bujare me Gjergj Cukalin. Në vitin 2012, gjykimi i shkurtuar i uli në 1 vit e 4 muaj dënimin me 2 vjet burg dhënë nga gjykata e Tiranës për akuzën e armbajtjes pa leje. 5 vjet më vonë, në korrik 2017, fal gjykimit të shkurtuar, Cukali u dënua me 3 vjet e 6 muaj burg si pjesëtar i një grupi të angazhuar në shpërndarjen e drogave të forta në kryeqytet.
Ai e priti këtë vendim në liri. 2 muaj para shpalljes, gjykata e lartë ja kishte zëvendësuar masën e sigurisë arrest në burg në arrest shtëpie, bazuar në një akt ekspertim mjekoligjor sipas të cilit qëndrimi në qeli i rrezikonte jetën. Masa e re u thye prej Cukalit, veprim që i kushtoi rikthimin në qeli. Në maj 2018, në përballjen e radhës me gjykatën, Gjergj Cukali u dënua me 3 muaj burg. Dënimi u ul në 2 muaj nga gjykimi i shkurtuar dhe në të njëjtin vendim, gjykata urdhëroi lirim të menjëhershëm, pasi dënimi ishte konsumuar me kohën e paraburgimit. Dërgimi në apel i dosjes së grupit të drogës ka rezultuar me sukses vetëm për Gjergj Cukalin. Në dhjetor 2018, gjykata e apelit vendosi pezullimin e ekzekutimit të dënimit me burg dhe lënien e tij në liri me kusht për 24 muaj. Apeli vlerësonte se Cukali nuk kishte rrezikshmëri të lartë shoqërore. Ishte në këtë raportim kolegu Armand Bajrami. Ndërkohë gjykata e Tiranës shpalli fajtori ish gjyqtarin Admir Thanza duke e dënuar me 9 muaj burg për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. Dënimi u konvertua në shërbim prove për 18 muaj, ndërsa gjatë seancës Thanza kërkoi pafajësi. Gjykata e Tiranës dënoi me 9 muaj burg ish gjyqtarin e gjykatës së lartë Admir Thanza, por i kurseu atij dërgimin në qeli. Ish gjyqtari u shpall fajtor për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit dhe sipas vendimit do të qëndrojë në liri me kusht për 18 muaj, kohë gjatë së cilës duhet të mbajë kontakte me shërbimin e provës. Togat e zeza të kryeqytetit vlerësuan si të provuar akuzën e ngritur nga prokuroria, sipas së cilës Thanza ka fshehur një dënim për vjedhje të marrë në Itali në vitin 1999. Dënimi italian u zbulua në qershor 2018 gjatë procesit të vettingut për ish gjyqtarin e gjykatës së lartë nga ana e vëzhguesve ndërkombëtar dhe u bë shkak kryesor për shkarkimin e tij nga detyra. Në seancën e së premtes, ku nuk u lejuan kamera televizive, para se të tërhiqej në dhomën e këshillimit, gjykata u njoh me konkluzionet mbrojtëse të Thanzës. Nga tavolina e të pandehurit, ish gjyqtari me 27 vite karrierë në drejtësi, mohoi me forcë akuzën dhe kërkoi pafajësi. Thanza këmbguli se vendimi i gjykatës italiane nuk kishte dënim fajësie, por një çështje e zgjidhur me marrëveshje dhe si e tillë nuk mund të deklarohej si dënim. Presidenti i Serbisë flet me tone të ashpra kundër Bashkimit Evropian. Aleksandar Vučić kritikoi Brukselin pasi nuk dënoi deklaratën e presidentit Tači për mos implementimin e Asociacionit të Komunave Serbe. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić reagon furishëm ndaj Bashkimit Evropian dhe në të njëjtën kohë paralajmëron Kosovën. Ai kritikoi Brukselin për mosdënimin e deklaratës së presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, i cili pohoi se nuk do të implementoj formimin e Asociacionit të Komunave Serbe. Čekali smo 24 sata da Evropska unija. Ne pritëm 24 orë që Bashkimi Evropian të reagonte dhe jam i shokuar që askush nuk tha të paktën një fjalë për dokumentin e firmosur në Bruksel, implementimi i të cilit duhet garantohej nga Bashkimi Evropian. Nëse ata nuk reagojnë ndaj shqiptarëve, nuk e di se për çfarë do të na flasin në të ardhmen. Shpresoj shumë që të dëgjoj një reagim të Bashkimit Evropian për këtë çështje, në të kundërt e dim si të veprojmë. Ako ti dokumenti ne važe za Albance. Këto komente i bëri pas vizitës së një shtetësi rus, që u arrestua në veri të Kosovës gjatë operacionit të policisë disa ditë më parë. Vučić tha mëtej se shqiptarët kanë vetëm një kish ku mund të falen, dhe ajo është SBA, që ju dëgjon çdo gjë që bëjnë kundër Rusisë dhe Serbisë. Ai kritikoi sërish Bashkimin Evropian duke e fajsuar për situatën e rëndë mes Kosovës dhe Serbisë. Kim Jong-un ekzekutoi negociatorët e takimit të dytë me Donald Trump në Hanoi duke i konsideruar fajtor për dështimin e bisedimeve. Lajmin e bëndri të ditur media koreano-jugore. Kim Jong-un dëshkon me vdekjen negociatorët e takimit të dytë me presidentin amerikan Donald Trump, duke i konsideruar ata përgjegjës për dështimin e bisedimeve. Lajmin e bën të ditur një gazetë koreano-jugore, sipas të cilës regjimi komunist ekzekutoi të dërguarin e posaçëm në Shtetet e Bashkuara, Kim Hyok-chol dhe zyrtarët e tjerë të Ministrisë së Jashtme që negociuan për samitin e Hanoit. Një burim i pa identifikuar nga Korea e Veriut citohet të thotë se Kohl u hetua dhe ekzekutua në aeroportin Mirim bashkë me 4 zyrtarë të Ministrisë së Jashtme në muajin mars. Ai ishte personi që bisedoi me përfaqësuesin e posaçëm amerikan Stephen Biegun para samitit.
Ndërkaq, Kim Jong-kol, një zyrtar i lartë që u koordinua me sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo për takimin, thuhet të jetë nënshtruar punës së detyruar dhe edukimit ideologjik. Gazeta Chosun Ilbo raporton se udhëheqësi koreano verior ka nisur një fushatë të egër pastrimi për të devijuar vëmendjen nga problemet dhe pakënaqësitë e brendshme. Flasim për sport, dëmtimet dhe angazhimet bëjnë që kombëtarja shqiptare të humbas 3 futbollistë për ndeshjen e 8 qershorit me Islandën dhe sfidën e datës 11 ndaj Moldavis. Emri më i rëndësishëm është ai i Ledian Memushajt. Mesfushori, i cili është një prej titullarëve të skuadrës, vuan nga dëmtimi në gjuhë dhe pas kontrolleve të specializuara nga stafi mjekësor, u largua nga skuadra. I dëmtuar është edhe Gzombinako pas aktivizimet në Suedi me mbrojtësin që e ka të pamundur t'i bashkohet skuadrës. Nga grumbullimi i kombëtares, largohet edhe Marash Kumbulla për shkak të angazhimit me klubin e tij Hellas Verona. Mbrojtësi do të bashkohet me ekipin Shpresa në datë 3 qershor për ndeshjen kualifikuese në Turqi. Trajneri i reja ka vendosur të mos grumbullojë asnjë lojtar në ekip, duke patur në dispozicion 26 futbollistë me Odise Roshin dhe Amira Brashin, që besojnë se Shqipëria mund të dalë të fitojë në Island. Trajneri Panushi, vazhdojmë gjithë lojtarët kemi respekt se ne jemi profesionista, nuk mund të hedhim poshtë trajnerët që kanë kontribuar për Shqipërinë. Dua të flas për trajnerin e reja. Është misteri, është një njerëz shumë i komunikueshëm, e njohin të gjithë, me eksperiencat që ka pasur në karrierën e vet, dhe besoj që kam parë këtë ditë në stërvitje, çdo gjë është perfekt. Duhet punosh shumë në fazën defensive, ashtu edhe ofensive, por më mirë të lëm ndeshje që të ndodhi. Dhe mund të fitojmë. Se me trajnerin e rejen duhem me fillu përgatitje për Islandën për më marrë një rezultat pozitiv, pse e dim çfarë rëndësi ka që jo ndeshje me Islandën, ku të merr rezultat pozitiv. Kjo është shumë rëndësi më konë si ekip, me zemër më konë edhe njëri për tjetër me vrapu. Tashmë është zyrtare, Antonio Conte është trajneri i ri i Inter. Njoftimi vjen nëpërmjet klubit i kaltër, i cili ka uruar mirëseardhjen pas thuesit të Luciano Spallettit. Ish trajneri i Chelsea dhe Juventus ka firmosur për 3 vite në Milano, atje ku do të përfitojnë 9 deri në 12 milion euro në sezon, kjo në varësi të bonuseve të ndryshme. Edin Dzeko, sulmuesi i Romës, është emri i parë në listën e kërkesave të 49 vjeçarit, që nxjerr më tepër nga planet e tij argjentinasin Mauro Icardi. Conte do të jetë prezent në Madrid këtë të shtunë së bashku me drejtuesit e Inter për të ndjekur nga afër finalen e Champions League. Në vijim, kolegja Tanja Porjana njeh me parashikimin e motit për këtë fundjavë. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2-CNN, pas një jave plot me rrezatim diellor por edhe me rrebeshje të herpashershme të shiut, shohim çfarë na sjell kjo fundjavë në territor. Gjatë fundjavës mëngjeset, por edhe orët e mbrëmjes do të vijojnë kryesisht me kthjellime, por sërish gjatë mesditës edhe orët e para të pasditëve do të ketë fuqizim të vranësirave në territor, si edhe shirafat shkurtër kryesisht në zonat malore dhe në ekstremin verior, ndërkohë vetëm shira të izoluar në zonat e ultërsirës perëndimore. Për sa i përket vlerave termike, temperaturat rriten gjatë mesditës të së shtunës, kur pritet maksimum 27-28 gradë Celsius kjo në zonat e ultërsirës perëndimore, ndërkohë kjo rritje do të reduktohet sërish të dielën si pasojë e prezencës së shpeshtë të vranësirave dhe shirave të erpashershëm. Për sa i përket kontinentit evropian në fundjavë, do të mbetet Europa me kthjellim në pjesën më të madhe të saj, ndërkohë do të vijojnë rreshjet në ekstremin juglindor, por edhe në veri perëndim të kontinentit do të kemi rrebeshje të herpashershme të shiut dhe stuhi të përkohshme ere. Ditën e diel, rreshjet përveç ekstremeve të kontinentit do të përfshinë edhe Italinë. Për sa i përket vlerave termike në Europë, rriten ndjeshëm temperaturat gjatë ditës së shtunë në të gjithë kontinentin evropian, ndërkohë dita e diel do sjellë një rënje me 2-3 gradë të temperaturave, kjo vetëm në pellgun e mesdheu qendror dhe pjesërisht në gadishullin e Ballkanit, ndërkohë mbeten të larta temperaturat në pjesën më të madhe të kontinentit. Maksimumet në shkallë kontinenti pritet të ngjiten në 35 deri në 37 gradë Celsius. Ky është informacioni për fundjavën këtu në A2-CNN. Bashkë mirupafshim. Ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë përmes titujve zhvillimet më kryesore të ditës. Parlamenti holandez zyrtarizon kërkesën drejtuar Komisionit Evropian për rikthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Nëse Komisioni e pranon kërkesën, shqiptarët nuk do të lëvizin të lirë në Schengen për 9 muaj.
Deputeti gjermani i CDU-s Olaf Gutting përshëndet progresin e bërë nga Shqipëria për integrimin dhe dënon hedhjen e bombave Molotov në protestat e opozitës. Deklarata vjen një ditë pas qëndrimit zyrtar të grupit CDU-CSU, ku thuhet se Shqipëria nuk ka përmbushur kushtet për çeljen e negociatave. 4 muaj pas ekzekutimit të ish policit Arben Bilali, policia arreston Gjergj Cukalin, autorin e dyshuar të vrasjes. Vrasja me pagesë dhe konflikti për pazaret e drogës, 2 pistat e hetimit. Presidenti serb Aleksandar Vučić paralajmëron Brukselin dhe Kosovën pas deklaratës së Shqiptançit se asociacioni komunave serbe nuk do të krijohet. Bashkimi Evropian nuk reagoi dhe ne e dim çfarë të bëjmë, tha Vučić. Kim Jong-un ekzekutoi negociatorët e takimit të dytë me Donald Trump në Hanoi, pasi konsideroi përgjegjës për dështimin e bisedimeve, lajmin e bëri të ditur media koreano-jugore. Kombëtarja humbet 3 futbollistë përpara ndeshjeve me Islandën dhe Moldavin për shkak të dëmtimeve dhe angazhimeve skuadrës do t'i mungojë Ledian me Mushaj, Egzon Pinaku dhe Marash Kumbulla. Reja nuk grumbullon asnjë tjetër në ekip. Si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet @2cnn.com, sikurse edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë më rupafshim.